Përshëndetje miq, mirë se erdhët dhe sot në një gotë roze. Sot do të jem me një tjetër të ftuar, shumë interesante, e cila do të më zbukuroj studion e një gotë roze. Ajo është mësuar që në fëmijëri të këndoj bashkë me nënën e saj, që njihet si një nga këngëtarët më të dashura në Shqipëri prej shumë vitesh. E duke ecur në këtë rrugë të shtruar, ajo ngjit me siguri dhe plot talent shkallët e karrierës dhe të suksesit të saj. Këmbgulse dhe shumë e ndjeshme. Njeriu që bën gjithçka për familjen e saj, të cilën e ka shumë primare, e mbushur me plot energji pozitive, të cilat i përcjell dhe tek ata që i rin pranë. Sot e kam në studio këngëtaren Blerina Balili. Blerina, faleminderit, mirë se erdhe në një gotë roze. Mirë se i gjeta zemër. Faleminderit shumë për ftesën. Me shumë kënaqësi dhe me shumë kejf të madh. Blerina, ti ke vite që këndon. Po. Dhe mos them që ti këndon aq vite sa ke dhe jetë. Tamam, është e saktë. Që në shkollë, që në nxirin para shkollës të këndonim labet të atyre viteve, që këndonte mami im, për shembull sa të asaj kam kënduar. Aty mëri, ishte me mamaja e cila të shtyu në këtë rrugë të bukur? Jo, e kisha qef, e kisha pasion në fillim. Më nxirin para shkollës shumë të imitoja mami, edhe me turp, normale, si që kemi qenë ato vite ne. Po, gjithmonë imitoja atë dhe me pëlqente pasioni saj, këngët e saj, emocioni që jepte gjithmonë këngës, që e vogël që isha. Ajo këndonte me përshpioni bëja zero në pas. Brina, e kisha e pasion qejf. Më thuaj pak, si e kujton fëmirin të ndë? Do doja t'ishe një fëmiri si gjithë fëmijët e tjerë. Që patë mundësin për shumë të loznin, të rriteshin me shok, me shokje, me miq. Unë tërko isha me fëmijë, duhet të rrisja fëmijën, dhe fëmija të rrisë të mua. Në shfarë moshe, e për njëri tjetëri? Nën, Blerina? 15 vjeqe, djali madh. Dhe jam rritur me të, a i mësoj mua, në këtë jetë unë mësova të. Qartë. Një fëmiri do thuash fëmi për vete. Po që nga jo fëmiri, që linda të fëmi, unë kam dy nipë përsot. Një nipë dhe një mbes, që nuk bëjmë pishmën, sa do e vështirë të këtë ardhur jetëta, sa do situatat të rënda, i përbalojmë, ato janë provat jetës, të gjitha, të gjitha, dhe jam e lumë. Të kanë rritur para kohë. Po. Brina, ti ke vetëm një djalë? Kam dy djemë. Dy djemë? Po. Në çfarë moshe janë të dy sot që flasin? I madhi është 27, 28 i bën tani me i fjalë, dhe i vogli 18. Nuk po të pyes për moshën tënde se ne nuk 43 rrumbullak motra. 43 rrumbullak, ndërkohë je bërë gjysha. Po. Sa fëmijë keni që në familje? 4, 2 motra, 2 vëllezër. 2 motra dhe 2 vëllezër. Si ke marrëdhëniet me vëllezrit, me motrat? Super të mira. Super të mira gjithmonë. Kemi mbështetur shumë njëri tjetrin dhe mbështesim akoma. Sa do largë që jemi, janë emigrimi normale, jeta na bën. Të emigrojmë për një ditë më të bukur, themi ne. Dhe varet ku e gjëjmë, gjithmonë, për prapë mbështesim shumë njëri tjetrin, kudo që të ndodhemi. Një dashuri si në fëmiri, ashtu dhe në këtë moshë jemi sot e kësaj dite, me familje tona me... Fëmija i sa ti e Blerina? Unë jam e para. E para fare? Dhe, pastaj, sa ke diferenci? Vëllai motra, pastaj vëllai vogël që kam dhe kompozitor, dhe muzikant, në grup bashk, në çdo gjë bashk, dhe këngët gjithmona i mi bën dhe i bëjmë bashk. Kam një pyetje, Blerina, unë nuk kam vëlla, kam vetëm një motër. Por kam dëgjuar për këtë faleminderit, kam dëgjuar për këtë dashurinë e motrave për vëllezrit. Është një dashuri, mund të më shpjegosh çfarë është kjo dashuria, kaq e madhe? Është një gjë që nuk mendon dot. Gjënë më të keqe njëherë në atruri duhet të hajshë absolutisht për vëllaj, nuk ka shansë. Motra bëhet baltë, bëhet dhe, bëhet mbules, ashtu si që bëhet dhe vëllaj për motrë, në njëta gjë. Është një dashuri e pa përshkruar, sinqerisht. Si që mund të keshë të fëmijës, edhe vëllaj të shvesh, po shumë e bukur. Janë të martuar vëllezrit? Po, që të dy të martuar, i madhi është me dy fëmijë djale vajzë, i vogli ka bërë vajzë. Jemi shumë mirë, ne gëzojmë kur shikojmë sytë e njëri tjetrit, për çdo gjë mbështetemi tek njëri tjetri. Kam ndikuar martesa e vllajt, duhet të flas pak për bashkëshortën e vllajt tek marrëdhënia juaj apo e ke kthyer dhe nusen e vllajt si motër? Absolutisht, na kanë njohur, i kemi njohur me kalimin e kohës se jemi bërë si motra e vllajt dhe ata nuk dallohen nga ne që të jetë nusja ose dhëndri. Absolutisht. Ta thot vllaj çfarë mendon për ty shpesh? Patjetër, është gjë mirë kur ta thot. Edhe unë kur kam diçka ja them vllajt, për shembull ai mua atë quhet një shokeri e pasër, një vlazëri e pasër dhe sinqertë, kur ja thua, diçka. Po komplimenta të bënd të thotë sa të do. Pa tjetër, mi bëjnë dhe këto, po mua më duken si gjithot të tjerat, po kur e shkoja sinqeritet në tyre në sy, valaj, më gëzonë zëmra shumë shpirti, pa varisë se mu nuk e shprej në atë moment.
Do kesh dëshirë të ndjekim bashkë diçka dhe të kuptojmë vërtet të duken si ato gjithë gjërat e tjera apo të impresionon ndryshe. Nëse regjia e ka gati do të shohim këtu pas meja. Përshëndetje Bello. Ky video mesazh është një surprizë për ty që t'rregojmë se sa shumë të duam edhe të të urojmë suksese në çdo hap të ndin, si në karrierë, si në jetë. Gjithashtu dua të përshëndes edhe unë. Dua të them që të dua shumë, që të uroj suksese të pafundme në karrierë dhe në jetë. Ti e di shumë mirë marrëdhënien që kemi ne të dyja dhe dua ta theksoj që ne nuk jemi vetëm dy kunata, ne jemi dy motra dhe dy shoqe shumë të mira që çdo hall dhe problematik e ndajmë me njëra tjetrën dhe me njëri tjetrin. Dua të përshëndes shumë dhe uroj që daljet e tua televizive të jenë të panumërta, ashtu sikur se janë dhe sukseset e tua. Të putim fort, mirupafshim. Ça surprizë, nuk e prisja shumë e bukur. Dhe unë dua jashtë se shumë. Ja nuk e di. Ke një fasoletë atje mos. Çdo gjë më e bukur që mund të kesh është familja, asnjë gjë tjetër. Mbështetje, përkraje, dashuri, dëmshuri. Në çdo sakrificë ose dhimbje, problem që ke në jetë, janë të vetmi që të gjendën të ndodhin, të mbështesin me gjithë shpirt. Pa dashur të të bëjnë keq ose të shfrytëzojnë rastin, momentin absolutisht. Rina, ti e një vajzë që jetën tënde familjare e ke filluar në një moshë shumë të re, si që thamë. Je fejuar 13 vjeç në Mosgaboj dhe në moshën 15 vjeçare e bërë nën për herë të parë. Kanë qenë momentet vështira për ty këto? Normale, Rozana, kanë qenë, sepse je një fëmijë që nuk di, normale, por dhe mëson, si pas situatës dhe do bësh, do ecësh për para. Kanë qenë dhe një fëmijë bindshëm në fakt, çfarë më thoshin e bëja, okej. Okay. Ishi normale të vështira shumë. Kanë qenë këto momente kur ti ke thënë nuk dua më të këndoj, nuk e dua muzikën bashkulltaren time, apo ka qenë e kundërta te muzika ke gjetur shërim? Nuk, kur kam patur fëmijët, familjen, pa u bërë ndarje te këto, nuk e kisha mendje fare tek muzika, me një fjalë që siç mund të mendojnë njerëzit për jetë muzikës prishi familjen, absolutisht. Deri 25 vjeç kam qenë familjare, kur unë ndava të ecja përpara erdha në Shqipëri në 2008. Me një fjalë 28 vjeç dhe janë futur shumë vonë këngës. 28 vjeçë, s'kishte lidhje fare me familjen time, me... nuk më kanë ndikuar dhe ka qenë shumë këngë me një fjalë tipike që unë i nxjerr dhe i këndoj. Shumë këngë të mia që i nxjerr kanë një kuptim nga jeta ime, çdo gjë që nxjerr. Mund të jetë këto që themi të dasma që na duhen, ai do koha, ai do ti përshtati me situatën, normale i do puna, por shumicën e këngëve i kam gjithçka të nxjerr tema nga jeta ime. Dhe dua të gjej veten time tek ajo këngë që nxjerr. Dhe ka akoma e akoma që duam të nxjerrim. Jam shumë kurioze të di dhe dua të mbetem pak te fëmijëria përsëri. Ku shikoje shoqet e tua 15 vjeçare që luanin? Pse kjo zgjedhje në një moshë të vogël? Ti u martove me dashuri? Jo, me dashuri. Nuk e martuar me dashuri? Jo, po ku di 13 vjeç të dashurosh nuk e ke iden fare. Je në shkollë, akoma je një fëmijë. Çfarë ndodhi? Është një diçka, nuk e di, dhe gabim i prindërve, as e menduan dhe ata si duket. Gjera që kalojnë, gjera që ndodhin, nuk mas asë akuzoj dhe nuk ka shansë kur, ja, se i dua i kam që të dy si babin dhe mamin. Ashtu kanë qënë parimet në atë ko, absolutisht, po ne po flasim, po të regëm historik këtu. Kanë qënë ato situatë, ato fazat që rëmbenin vajza e këto, të alojqe që kanë ndodhur në ato vite. Dhe kanë dashur të të sigurojnë. Dhe thjesht kanë dashur të jenë të sigur, të mendoj unë, edhe si që ma kanë shpjeguar. Dhe ashtu kanë qënë vërtet situatat atëherë. Por ta din që unë i dua shumë dhe nuk mbaj as ligësi, as urrëtie dhe jam që me të dy super e lumtur dhe për kraja ime e mbështetja ime. Patjetër, i përshëndesim të dy. Çdo loti im ka qenë loti i tyre, çdo gëzim im ka qenë i tyre. Në fund të fundit janë më të mirët prindrit janë më të mirët që kam. Mbështetja më e madhe që kam, çdo gjë që kam kaluar. Brina, ta sjarojmë pak të idenë e martesave kur vajzat janë martuar në një moshë shumë të vogël në kohën kur ti e martuar, se sigurisht nuk flasim për kohët e sotme kur njerëzit bëjnë që të duan. Jeni dhe bëjnë çfarë duan, po pa tjetër. E thamë, e parë punës ja jo situatë atëherit me ato rëmbimet me këto budalëgjet që ndonin me vajzat e reja, me vajzat e vogla, frika normale ka qënë dhe e madhe prindërve të mi, dhe ata fëmijë ishin për veten e tyre se mos ishin të rritur të mëdhenj dhe dinin çfarë bënin. Edhe kur thosh një imat për shembull në fis në familje që po fejojeni, martojeni, bëheni, normale që bëj. Po ndërkohë prindrit e tu janë mbështetja jote më e madhe. Jashtë masë, që ditën e parë të jetës time kur i thon deri më sot. Jashtë masë janë dashuria ime, janë çdo gjë më e bukur që kam në jetën time në botë. Dhe nuk janë të vetmit prindër për shembull që mund të kenë ndodhur kjo gjë, nuk e bëjnë me dashje, me qëllim të vrasin fëmijën e tyre siç mund ta komentojnë. Absolutisht jo.
janë situata të tilla. Shiko Blerina, ne nuk duhet merremi me njerëz që çfarë komentojnë në rrjetet sociale, sepse nëse do të fillojmë të lexojmë të gjitha ato që thonë njerëzit për personat publik, atëherë nuk do dilim nga dera e shtëpisë. Jetoj jetën tënde me prindërit e tu që të duan aq shumë, që ti duan fëmijët aq shumë dhe unë të kam jetuar dhe e di se sa të duam prindërit e tu, ty, vëllezrit, motrat, po dhe ti gjithashtu dashurinë edhe për kujdesin që ke për ta. Edhe do ta kem derisa të vdes për ta. I dua shumë. Ju puth fort. Ju puthim fort, jemi me Blerinën tuaj të mrekullueshme këtu. Blerina, të ka munguar të luaje ndonjëherë me Birila, për shembull, kam luajtur me Lozja me djalin. Lozja me djalin shumë, lozim të dy luan, ta i luaja dhe unë. I bënte mosha. Kanë qenë gjëra që të vjen për qesh kur i kujtone, thua sa fëmi pas kam qenë, po fare fëmi. Nuk je vetmja që të mungojnë këto lojra, i mungojnë edhe këtij personit këtu këto lojra. Ja ndjekim. Se kohën mbrapa do ta kthej në ato vite që kaluam. Dhe pse ishim fukarenj, jeta ishte prapë çmuar. Dua të të them që çfarëdo që të bën të qeshësh, nuk është kur gabim. Bell of Light, të dua shumë. Më mungon shumë koha kur lozim biriba. Shpirti motrës. Kënga jonë e preferuar që këndojmë gjithmonë. Sepse kujtojmë fëmirin të vërtet, fukarallëkun që ka patur ato vite. Por vërtet, sepse kemi qenë më të lumtur në ato vite. Vërtet buzëqeshnim me gjithë shpirt. Vërtet, sa do fukara kemi qenë vllaçko, e kemi përballuar bashkëdo gjë. Nuk di çfarë them për këto. Emocione kaj të bukura, këto surpriza i thasë se prisja fare. Jam dhe lumtur shumë që i shof. Po dhe ndërkona këthen ato fëmiria jonë, ato gjera tona. Pra puni dua shumë. Blerina, unë daloj në portretin në sytë e tu, që vërtet ja ke dale vetme edhe pse ke vuajtur shumë. Kjo është jeta. Sot të shikoj një grua të realizuar, një grua shumë të fort, që nuk e ka humbur atë shkëlqimin e syve dhe busjeshe në portretin e saj. Do vazhdoj, unë them që zdoj gjë ka qenë sprov nga Zoti, tjesht të na të përbalojnë, të bëjmë më të fort, më të guxim, shumë që të mundemi me ato që kemi bërë vetë, mos i bëjnë tjerët. Atë mirësi që kemi mësuar nga gabimet, nga shumë gjëra, ta japim dhe këtë të tjerë që na rrethojnë. Sa do që të dëgjojnë apo së dëgjojnë ata tjerët, s'ka rëndësi, ne të bëjmë atë tonën për shkak të atyre që kemi kaluar. Ky është vllai i... Vllai i madh. Vllai i madh që jeton në Greqi. Në Greqi, po. Sa keni pa u takuar, ju shkoni shpesh në Greqi? Shkoj shpesh, vin shpesh, po që të rrim të ngopemi madh, të nxjerrim madh me njëri tjetrin, kemi shumë kohë. Keni shumë kohë. Dhe kote fund jemi takuar vetëm për vakira. Zoti mbyllt me kaq dhe u takoshim vetëm për të mira këtë etuzje. Vetëm për të mira. Vetëm për të mira. Por duke qenë se cekëm pa Greqin, dikur Greqia u bë shtëpia jote e dytë. Po, po. Si u gjende? Në fillimet e tua në një qytet të huaj kur nuk di asgjën. Asgjën, asnjë lloj diçka, asnjë lloj përkraje, vetëm me burrin dhe fëmijën sapo e kisha lindur të madhin. Shumë e vështirë ka qenë Rozana për ne, ka qenë një gjë ti kësh na natë ditë ose na dita në natë. E mban mend punën e parë që ke bërë atje? Patjetër, kam mbledhur gështonja ditën e parë që kam vajtur në Greqi për punë. Na zhashu lekit paguanim kira, normale, drita ujë, dhe pa dokumenta ishe në fillim. Kanë qenë shumë të vështira, të fshehesh, të gënjetë, ndëroje e emrin, sepse nuk të donin me emrë shqiptar për shëmbull. Kanë qenë shumë situata, sa mëson gjuhën, detyrohe shtetës, nuk e qa bënë, do t'i përbalosh gjitha. Është ajo që thash pak më pak. Do t'i përbalosh gjitha. Sot ndërkohë t'i këndon pa problem këngët greke. Po, i këndoj për arsye sepse di gjuhën, jo sepse kam diçka me grekun. Jo, absolutisht. Sepse dëgjoj këtë racizmin shumë dhe në këto komentet që lën njerëzit. Është një gjuhë që unë e di. I kuptoj kuptimin këngës, prandaj dhe e këndoj. Nuk është se unë vdes për këngën greke, ashtu siç duan të gjithë këngën greke, se që të gjithë e këndojnë dhe të gjithë kritikojnë, po të gjithë e duan dhe e dëgjojnë. Po patjetër, patjetër. Brina, të ka ndodhur ndonjëherë që të asistosh në një klub grek, pa tjetër keqë në një klab grek, por që bëhet muzikë greke, isha duke thënë, po. Dhe ndërkohë ke marrë mikrofoni dhe ke kënduar një këngë shqiptare. Po, më ka ndodhur. Kam qenë në koncert për shqiptarët dhe ngjitur me ne ishte buzuk grek. Po. Unë dëgjoja këngëtare në andej që këndonte aq bukur dhe thoshja, 2 minuta kur të mbaroj, unë të këndoj këngëtare tjetër, vetë ngjitur sa ta dëgjoj. Dohet ta dëgjoja një herë live atë këngëtare, kisha shumë kejf si këngëtare.
Kam vajtur në krah, ko të shikoja tek dera, sa të dëgjoja pak zënën e saj dhe ta shikoja në skenë. Më kanë marr bodyguardët, kamarierët që ishin atje më njihnin. E dinin që futesh filan këngëtare te ky lokal, për shembull i madh, lokali i madh, reklama që shumë e madhe për ne, dhe kishin parë se buzuqet ishin ngjitur me njëra tjetrën. Më kanë marr, më kanë gritur, kam kënduar me orkestër greke, shqip. Çfarë këngë këndove? Dalla dy shë vogël më erdhi në atë moment, atë bëra. Atë këndova të parën. Ma këndo pak. Ende dalla dy shë e vogël moj dale dale, ende dalla dy shë e vogël moj dale me gatale. Po çe ke këtë zotë lindur. Çik me emocione tani zëri, po prap del. Birna. Emocione të bukura, Rozana, të falenderoj. Të edhe unë të falenderoj që kisha shumë vite pa të parë. Takimi ynë i fundit ka qenë në Athinë. Në Athinë. Kemi qenë në koncert. Po. Kemi qenë në koncert bashkë të dyja dhe sa mirë ky ndryshim total i joti për mirë shpirtërisht, po them për mirë, nuk i hyj aty fizik, sepse ta thash edhe më përpara, të ndjej të realizuar, të shoh të qeshur dhe unë uroj që jo ty, po të gjithë mikeshat e mia, kudo që janë, kudo performojnë botë i shoh të gëzuara, të realizuara shpirtërisht. Me shpirt dhe unë i uroj të gjithë pa përjashtim, gjithmonë të jenë të buzëqeshur dhe të lumtur, sado sfida të na jep jeta, sado sakrifica të mëdha, nëse kemi mentalitetin e fort ne shqiptarët e përballojmë. Sepse është një mentalitet i gabuar për gjithë këngëtarët shqiptarët. Publiku shpesh thon këndojnë, nuk lodhen shumë artiste. Këtë fjalën artiste duhet keni shumë kujdes kur ta përmendni sepse un them shpesh që është një lodhje shumë e madhe. Të gjithë ato që bëjnë artistin që kanë profesion, po si këngëtarët, aktorët e shumë të tjerë prezantuesit, po dhe kameramanët që janë pas kamerave, ka një lodhje shumë të madhe dhe është një punë shumë e rëndësishme, sakrificë shumë e madhe. Shumë e madhe për nuk shohin fëmijët, ne të pa gjumë. Unë mendoj që Blerina as një fest, as 8 Mars, as San Valentin, as Vit të Ri. Nuk i din çfarë janë ato, thjesht jemi në punë, punojmë. Jemi një me të tjerët. Është e vërtetë. Ka Vit të Ri nuk feston, na këto të gjitha që tham asnjë. 8 Marsin ose jo. Fare asnjë. Kështu që janë sakrifica të mëdha dhe ndonjëherë është shpesh e dëgjoj thonë që është lek gjaku. Kështu ta mamë, është vërtet lek gjaku. Ajo pa gjumësia, ajo orari, ato vajti ardhje, lartë e poshtë, e gjithë kos me një valigje në dorë. Është e vërtet, gjithë jeta me një valigje në dorë. Po, fiks, nuk të shesh pia me sy. Është e vërtet. Brina, unë doja të dija, cilat do t'i konsideroje si vitet më të bukura të jetës tënde deri sot që jemi këtu në një gotë roze, që kujton me nostalgji? Këto vitet që thamë të fëmijërisë, kohën mbrapa do ta kthej, e thot mirat i tek nga Ylli Bakë, thot shumë bukur. I kanë qenë vitet më të lumtura, më të bukura dhe më të lumturat, më të padjallëzi, më një gjë shumë e pastër. Vërtet, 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 kemi qenë fukare, jo vetëm ne, të gjithë njerëzit e kanë vuajtur fukara lëkun, po sepse kemi patur një buzëqeshje, një harmoni me njëri tjetri, një alegri, një buzëqeshje, një nuk e di, kemi qenë shumë të lumtur, sinqerisht. Por fëmijat? Edhe lotët tanë ka qenë lot lumturie. Por fëmijat? Fëmijat, e kanë fëmijat e tu këtë lumturi sot? Sepse nuk e di, Rozana, çfarë ka ndodhur tani me gjithë rinin shqiptare, edhe në tërë botën me sa po shofim, jo vetëm Shqipëri, të gjithë fëmijët po kalojnë një stres në mënyrën e tyre. Në problemet e tyre nuk e marrin me sportivitet. Nëse do t'i përballësh dy momente të jetës, rinin tënde dhe rinin e fëmijëve të tu, çfarë kanë të përbashkët këto U plotësohen kushtet më shumë. Nuk mungon diçka tani në këtë situatë që jemi, shumë më përpara të mungonin shumë. Ne kishim një lodër të lozje kur i thon. Kush ka qenë lodra jote e preferuar? Nuk kam patur. Kisha qeve, unë kisha një kukull, si gjithë shoqet nuk kisha. Se ishte në çikturb, do gatuaj, do laj, do shpa, do mësoj, ishte e madhja, ishte pis, ishte ndryshe gjera dhe të herë. E mbamën lodrën e parë që të shbërë dhurat? Nuk kam patur lodër. Nuk e patur një lodër? Jo. Me ato karocën me guzhinjetat? Me ato lozja me quna të shehur me vlajnë, kur lozën me shokët e ti, lozën bashkë i bënin ata me ato guzhinjetat, ato vite. Edhe shtuja vlajnë ose shtuja taj mua, shehur. Brina, që parë mbanë mund, diçka që të kam brerë prindrit, kur ke shënë e vogël dhe thua, sot thua, a, po mbaj mund që më bre një fustan, ose më bre një palë sandale dhe i gëzova një vit? Neve gjithmona i bënte mami, të mdrejten me bizë dhe me... Me shtiza, me shtiza, ka punuar jashtë mase shumë, dhe na i bënte çdo gjë që nga çarapja, nga jakat e shkollës, për parset, fustanët, bluzat, i kemi patur çdo gjë nga mami. Ke patur diçka me rakë që thoje, këto do t'a ruaj se e kam shumë të bukur?
një fustan që ma kishin bler, gjyshi me e gjyshe, edhe ma sole në fshat ku jetonim, atë fustan e mbaj më dhe sot e kësaj dite, nuk më vinte gjuna kur më grisë, ose kur më bëj pis, ose kur ulesh, e ruaja si fëmi. Blerina, po e shrye shumë bisedën me ty, të thënë të vërtetën. E para njërë duhet ngrej një dolli. Pa tjetër. Për fëmirin të ndë, për çdo gjë të bukur që ke kaluar kur ke qenë e vogël dhe dua që të hedhësh pas krave gjithë ato momente të errta. Çdo gjë tjetër kur i kujton të kap ajo nostalgji ajo. Ato na kanë shkëlqyer kemi ardhur këtu ku jemi sot. Zoti i jep probleme njerëzve që din ti mbajnë. Kështu që ti ke ditur ti mbash edhe sot je kjo. Më ka mësuar Zoti, jo se dija, më ka mësuar dhe më ka bërë të fortë vërtet. Sigurisht. Do të na lëmë pak në publicitet, rikthehemi pas pak në Gotë Roze. Shihemi pas pak. Jemi rikthyer pas kësaj hapësire publicitare në një Gotë Roze, jam me Blerinën dhe po flisim për forcën e gruas, se si një grua arrin t'ia dalë edhe e vetme pa mbështetjen e një burri dhe sigurisht jeta për ty nuk ka qenë lehtë. Dhe pyetja e cilës do doja t'i merja një përgjigje është dua të di a ka patur momente të jetës që sa herë ti mbyll syt thua më dhëmb, është një plak që nuk shërohet kurrë. Të drejtën janë shumë, më Rozana, jashtë, mase shumë, si gjithë njerëzit që përbalojnë situatat vëshira, dita ditës, probleme, por nga njëra në kam thënë, çdo gjë përbalohet, çdo gjë i del për para, kur ke një arsye fëmijët, pike parë që janë ata, ecën dhe në fund botës për ta dhe e përbalon çdo gjë. Merë forcën një aeroplani, themon, kur ke fëmijët për para. E përbalon çdo situatë, çdo gjë. Thjesht që mendon atë problemin e ti, ose hallin e ti, ose ta bësh sa më të lumtur dhe unë duhet të shkoj aty aq larg që të bëj fëmijën tim të lumtur, e bën. E përbalon çdo gjë, çdo situatë. E di Blerina, pse unë jam e lumtur që sot je këtu në studio në një Gotë Roze, sepse ka shumë gra, të cilat nuk e marrin fuqinë për të vendosur për jetën e tyre. Lënë gjithmonë dikë që të vendosi për to. Dhe unë gjithmonë kam qenë promotor i zëri i këtyre grave, ndërkohë që kam bërkën, kam kënduar për to. Më vjen mirë se në një farë mënyre, ne i tregojmë atyre në përmjet jetës tënde, se si a ke dalë dhe ku mund të gjejmë forcën. Te vetje tyre vetëm gjithmonë, tek Zoti dhe tek familja. Në asë një vënd tjetër. Tek familja, sigurisht. Tek familja dhe të mbëshëten tek forca e tyre, të vend të shojnë vete në pasyrë, mos i thonë vetes i e shëmtuar, ashtu si që të bindin ata që së duan, ose ti si adel, do bësh kështu, ti si e aftë, absolutisht, esë në pasyrë shiko veten, qofte dhe këto rrudat që kemi në fytyrë, qofte dhe shdo plakje që na je pjeta, shdo goditje që na je pjeta, do vemi atë i themi vetes, ti adel, ti e aftë, ti e fort, ti e kalove këtë situatë, do të kalove zhe tjetërën, esë dhe një shkallë më lartë. Jo me vrap shkallët një nga një. Ti e fort do të përbalosh fshi lotët, regulohu, lyhu, femër, dile bukur dhe me e fort nga herët e tjera. Shikosh më bëra. Kjo është një situatë për ne femrat. Shikosh më bëra, më emocionohu. Fjallë nga shpirti, fjallë nga eksperiencë e jetës, nga këto gjunjë tanë, që gjithë kush mund të gjykoj e para gjykoj, por ne dim sa herë hipim në këto taka dhe sa herë bijemi. Vish këpucët e mija dhe shkel në rrugët që shkela unë. Sa her qajmë, sa her lëndohemi, sa her lyhemi të mosu dukur se si jemi. Thjesht, do jemi të forta deri në fund jetës tonë. Sepse Zotit ka dhe një jetë dhe... Vetëm ai ka të drejtën të amari. Êshtë e vërtet, vetëm ai do nga gjukoj, vetëm ai do nga para gjukoj. Gjerina, do të talojnë pak pas një përdu dhe të vështirë të kohës tënë dhe vjen divorci. Erdi me mirë kuptim, apo luftove shumë? Dalim të kjo që sa po the, se unë e kuptova në një farë mënyre. Merdi pak si surpriz, por nëjse, ditë shka që donë dhe të bëndë, u vendosë, mbaroj, gjithë se kushën punë e ti. Donë dhe të bëndë, normale, po. Ishë bashkëshorti. Po, po. Po, ndërkohë, sot je më mirë? Jam, jam vërtet më mirë. Sot? Jam vërtet më mirë. Je një gjyshe, e një nipi dhe e një mbese. Unë, kur kam parë lajmin, thash, wow, si ka mundësi, si ndihet sot Blerina që ka një nip edhe një mbese. Në një mosh relativisht të re? Rozana, sinqerisht, aq e lumtur sa nuk e imagjinon dot. Aq më mungojnë, aq shumë i dua. Dua të gjej mënyrën gjithmonë, mënyrën më të bukur që unë t'ua shpreh, por janë aq të vegjël sa nuk e kuptojnë dot. Dua gjithmonë t'ua shpreh, t'ua shpreh, t'ua shpreh sa të ngopem.
Më mungon ajo prania tyre, ata sytë atyre, tyre dy. Ata ku jetojnë? Në Vlorë, në shtëpi. Në Vlorë? Nuk jemi shumë larë nga njëri tjetëri, por prapë mua mungojnë shumë. Angazhimet, edhe ata e dinë arsyen. Angazhimet të mbajnë larë. Normale. Si quen Nipi dhe Mbesa? Nipi quhet Damian, vajzë e vogël quhet Blerina, i kam vënë emrin tim. Blerina, ta gëzoj, Blerina e vogël. Si të thrasim Blerina, nëna apo nëna, Blerina? Nëna. Belo, thëmë unë hajtë e Belo, hajtë e nëna. Po se su duke të tyri kur thëmë hajtë e nëna. Unë është me gjithë shpirë sa shumë del. Hajtë e nëna, zëmëre nënës. Po kur digjojnë këngët e tua, si reagojnë? Kërcejnë, hidhen. A i Nipi njërë kështë më i madhë në vajzë, asa është e voçkël. Hidhet edhe do dhe të bëjde kokën si kur këtësen rock, i temë kur të këndoj nëna rock, do t'i bëjmë dhe këto. Ua që farë kënajsie duhet të ndihesh ti në momentin që i merë në kla. Shumë gje e bukur, një diçka që dhe në këtë moment që flasim më për mhidhet së të maku. Mirë, bëj pak pushim, shojmë këtu. Përshëndetje, mëna. Do të dishtë të doa shumë. Je një nën dhe një gjyshe shkëllqyre. Falenderoj Zotin që të kam nën. Gjithashtu dhe një kolege, je një artiste shumë e madhe. Të uroj suksese të mëtejshme, ti jesh e lumtur në çdo gjë që bën. Me ty bashkë zonajme. Ti jesh mirë gjithë mirë. A kitaristi im, talenti im. Djali i madh. Ky më ka bërë. Sa i bukur. Nën, ky më ka bërë gjyshe. Mashallah. Spirti mami të i uroj nga zemra dhe unë, të ketë familjen e ti mirë, të jetë sa më i lumtur, më gjithë lumturinë e botës ta ketë. Gjithmonë me mami në krah. Sa të mundem mami do bëj për ta, sa të mundem. Ai sa më takon, atje ku më takon, mos të ndërhyjmë në familjet e tyre absolutisht. Sa e rëndësishme është familja për ty? Është mbi gjithçka, Rozana. Mund të kesh provuar shumë gjëra në jetë, të kesh kaluar shumë situata ato që s'ke bërë në fëmijëri, shumë lloj ti bësh ku ndihesh e lirë. Pra vetë nga vetë çdo gjë që bën kthesh tek familja, ku shikon ata, kupton gabimin, kupton të mirën, kupton çdo gjë veçore direkt. Direkt kur shef familjen. Atje e kupton veten kush je, çfarë je, cila je. Dhe çfarë do të bësh për ta më? Është e vërtetë. Janë vetëm jashtys që të shtyjnë të ecësh. E vetëm ia gjë më e bukur. Gerina, sa të vështirë e ke patur të krijosh një imazh tëndin në muzikën emri fillt popullore shqiptare. Të punosh domethënë për emrin tënd. Po. Të them të drejtën, unë kur kam ardhur në Shqipëri nuk erdha për të bërë këngëtare, të mirësha me muzikën, absolutisht. Si gjithë refugjatët kur vinë nga jashtë që thonë të bëjmë dhëmbët në Shqipëri sepse është më lirë, ku diun këto, me këtë synim dhe unë. Ti erdhe për të bërë dhëmbët? Po pra, nuk erdha fare për të kënduar unë. Këndonte mami im atëherë Vitoria në dasma dhe për qejf më mori një herë në një dasmë me vete. Këndonte Vito Oda jo të keqe në atëherë me stilin e saj. Ndërkohë çojmë këndoj një këngë për qejf dhe unë, kot për qejf. E pash që po ambientoheshin populli, filluan më kërkonin. Dhe me këngën Oda jo të keqe nëjë kam kënduar nga Vitua, nga Vitoria, mami im direkt. E kam dëgjuar nga jo, me atë filluar me njëfë njërzit. Unë nga jo mirja repertoar se nuk dija këngë shqipë, të them drejtën, kam ditur vetëm greqisht. I thonë 18 vjetë në Greqi, shumë rallë dëgjoj e këngë shqipë, dhe me zi prisim kër vinit ju për shumë të bërnit koncert e gëzoni, më thashë ndohemi t'i dëgjoj. E di. Sinqerisht ka që një gëzimi matë atëherë në ato vite. Prisim kuna vini në Shqipëria, të gjojmë në një këngë shqipë. Ma ke thënë dhe personalisht kur kam performuar në Athenë. Pa tjetër kam qenë shumë e lumtur biles. Dhe rastisi gabimisht jam futur në për këngë, në për dasma, në për këto. Bëra këngën e parë, klipin e parë, më vunë bjemrin Balili, hëse isha vajzë e Vitori Balili, ndërkohë e kam bjemrin të babajt akoma në pashaport, pa ke që kuptim e babi me zi të kam shpirët e gjonë të gjithve. Në dokumenta jam akoma me mbjemrin tuaj, po hëse vajzë e Vitori Balili dhe ndërkohë se më hiqem bjemrin se më ka bërë me burë, nuk më ka marrë me vete, mami. E tani doli emri ta, që ata hajtë kotë të unë, thatë ngelja jo tani, thatë shte kotë të ndryshojmë. Kështë që më ngelli Balili. Balili. Po i ka qenë e vështirë normale, nga njëra në thoshin hëse vajzë e Vitori Balili të ndimon Vitoria, e cë në hapat e saj, ishte një shtek i hapur dhe një rrugë e shtruar kjo. Emri saj, ishë mëse normale. Pa tjetër, pa tjetër. Mëse normale, po që të përpikesh pasaj të kryosh atë imajin tënë, atë figurën tënde e shumë e vështirë. Të dalësh një person, Blerina, për shumë veç. Si a dole? Me vështirësi normale, me përpjekje, vret trurin, shtryt trurin, aty të zërë shtë qka. Filime dhe tua mbajmënd kanë qënë dasmat. Dasma, po, normale. Dasma. Bam në përahengje në për lokale. Sa mësuam këngë shqipë, reguluam një repertor dhe eca. Kryova grupin tim. Grina, unë e mbajmënd, ta në leta themi këtu, në filime dhe tua, kur unë të takova për herë të parë në Athinë, unë personalisht nuk të njëhja, por pasi pyeta njerës që më shoqëronin,
më thanë që është këngëtarja më e preferuar shqiptare në Greqi dhe në të gjithë dasmat. Në Vlorë, kur vinë në pushimet e verës, duan Blerinën. Çfarë kishte ndodhur me ty? Të them të drejtën dhe sot e kësaj dite që mason, se mund të mason shumë njerëz për shembull, po them, hajt mos e gjithë si këngëtarët e tjerë jam, si gjithë njerëzit e tjerë. Nuk e heq veten. Flas në atë kohë, flas këtu atë para. Unë çuditesh ato që më duan vërtet apo tallen. Kujtoja se talleshin, thosha, dale se nuk je një njerëz që ke bërë një shkollë për këtë gjë. Ke marrë një mësim për këtë punë që ti e nisë e bënë. Shkollë, kur ke një talent të lindur. Një pasion, një kejf, një mikrofon dhe dola. Kaq. Akoma nuk e besoj, them të vërtetën dhe sot e kësaj lidhe kur thonë që ua, bukur atje, bukur këtu Blerina të duam, aty duam këtu, them, e falenderoj me shpirt popullin, që vërtet ata më ngritën dhe më bën. Këtu që ndra. Jam sot, pa tjetër. Këtu që ndra. Sepse... Herën e parë kur të kam pyetur të thash Blerina, pse nuk bën një videoklip, mua më do populli, tha. Fiks, më donte populli dhe të çuditesha. Thosha, vërtet më dua, nuk i dija vlerat e mia me një fjalë që po pëlqesha, bëja alegri në dasëm, më doni për tipin tim, ku di unë. Jam dje shumë e përqafuar dhe shumë e ngrot në publiku, jashtë mase shumë. Në populli jashtë mase shumë. Përmënde pak tipin, ku ti kënë gjarë? Mamas apo babajt? Mami sot që i njën babit. Po babit shtë? Po dhe unë them që i njën babit. Po babit shtë? Dhe babim ka qenë klarinetis në ato vite, kanë qenë grup muzikor gjithë vëlezrit, ishin të gjithë me sazet e tyre, në krajinët e Pelenës, sazet e Hormovës. Kështu që e kemi qik në gjenë këtë, gjyshja në anë e mamit prapë ka qenë këngëtare, këngën e fundit që bëra dola në dëshën e maj. Po si karakter, këtë gjanë? Besoj nga të dy. Kë ke kështu si djallë? Babajnë? E babi është. Babi është, babi. Nga babi, e? Me këje e lidhur më tepër? Me të dy, po më shumë kam qemi së teorikish me Vito, na që kemi qenë gjithë kohës bashkë, me mamin, se unë i sem Vito, na që jam rritur të gjyshja. Se të shpërsi shok? Shokja i me ngusht. Shokja të ngusht. Në të zdo gjë shokja i me ngusht. Ke diçka që do t'i thua që si a ke thënë? Ajo di që unë e dua jashtë mase shumë dhe dua t'i kërkoj falje dhe për situatat e mija të vëshira që kam kaluar dhe kam bërë ka derdur shumë lotë. Ja duja kërkosh atje të kamera me dritu kusha. Coli, a i me tje di që unë themë cole. Jam vajza me lumtu në botë që kam një nënë si ty dhe të kërkoj ndjes falje me shpirt dhe me zotë për çdo lutje që ke derdhur për mua, vazhdoni derdh dhe shpresoj të bëj krenare këtë jetutje. Ta thuash me plot gojen që vajza ime, po. Të uroj gjithë të mirat e botë, Zotit të t'jap jetë të shëndet, akoma më shumë do të kem afër, sepse të kam akoma nevoj, dhe do të kem nevoj gjithë jetën time. Të falenderoj nga zemra që je në na ime, që jam me shumë të e bukura ime. Ti e bukura ime. Sa bukur. Blerina, po mami që do thoshte me tipin që ka mami, pasi të digjonte e këto fjallët e tua? Jo, të bëftë mami. Besoj. Të bëftë mami të thoshte? Përshëndetje, Rozana. Colja ime. Përshëndetje, Blerina. Jam shumë e lumtur që ti sot merë pjesë në emisionin drejtuar nga Rozana, një këngëtare shkëlqyer dhe poete. Blerina, mami është shumë krenare me ty, sepse ti je një bij, nën, motër, shoqe, kolege, shumë e mirë dhe e dhëmshur. Por je dhe gjyshe, je një gjyshe e re, gjyshe e bukur dhe e çmendur. Ti me zërin tënd ka arritur këtu ku je. Ti, Blerina, nuk dua të ndryshosh karakterin tënd, dua të jesh ajo Blerina që je, ta premtojmë dhe të mos ndryshosh për asnjë dhe për asnjë. Ty, Blerina, nuk të mposhin dot hallet dhe luhatje që sjell jeta. Jo, zëmre. Ti je një Blerin shumë e fort. Mami të do shumë, të uroj sukses edhe lumturi në jetë pa fund. Ju përshëndes. Zëmra ime, dhe ti o motra ime ta letë, sof zot i dhimbjen e madhe, për humbjen e madhe që kaloj tani. Të doja t'ja shëroja atë dhimbje që ka. Kë ka humbur nëna? Vëllajnë e vogël të saj. Vëllajnë e vogël të saj, një dhimbje shumë e madhe. Një dhimbje që nuk kemi fjalë as ta përshkruajmë, diçka shumë shokuese, shumë e rënda, një mungesë shumë e madhe. Një mungesë shumë e madhe. Por ti, mami, do t'i qëndrosh afër, se s'ke bërë për herë. Po, pa tjetër që po, dhe jo di shumë mirë. Që ndërkohë, duhet t'i qëndroj edhe më shumë dhe i kërkoj ndjes, do t'i qëndroj, do t'a plotsoj atë, do t'a zvënsoj.
Blirina, ditot e uroj. Ne nuk ndalojmë asnjëherë duke i kërkuar ndjes prindërve, sepse e kuptojmë shumë vonë se sa themelor dhe sa të rëndësishëm kanë qenë prindrit dhe janë prindrit në jetën tonë. Kanë dashur të bëjnë të mirën gjithmonë për ne, me mënyrën e tyre, me situatat që kanë qenë, ashtu si kanë qenë kot, nuk kanë dashur të na lëndojnë kur prindi jo. Dhe kur besh prind vetë e kupton. Është e vërtetë sa herë shpesh na thonin nëna tona, do na kujtoni kur të bëheni prind vet. Fiks dhe unë e kujtoj shumë mirë. Edhe e kuptoj jashtë më së mirë situatën dhe pozitën e tyre dhe ato momente që dhe i kemi lënduar, u jemi kthyer dhe ashpër kanë qenë. Po, sigurisht momentet tona. Kanë qenë momente të çdo fëmie që patjetër që reaguar me prindërit e tyre. Kemi bërë u zhdredhur mjekra nga dhimbja që s'kan ditur ç'të na thon. Nuk kanë ditur ç'të na thon. Prindi, kemi lënduar dhe u kërkojmë ndjes. Lum, ju që keni mundësi, i shihni, dhe keni mundësi t'i kërkoni ndjes në sy. Se ndo njëherë, themi ne që nuk i kemi dhe na mungojnë, kur bëhet vonë, bëhet shumë vonë. Më vjen shumë keq zemër, sinqerisht. Por, ne kemi dashurinë në zemër, për gjithë ato që nuk i kanë prindrit, nuk i mbajnë më përdore, themun, po i mbajnë gjithjetën në shpirt, gjithmonë në shpirt. Kushdo që ikën nga kjo jetë, është në shpirtin tonë. Dhe më uan vje shumë kej për ty. Sinqerisht me shpirt e dish do të thot ajo humbje. Brina, do të ndrojmë komplet atmosferë. Pa e tjetër se u bëm dram këtu, dram e madhe. Do të ndryshojmë komplet atmosferën. Mami Brinës të përshëndesin, faleminderit për të falat. Të duam shumë. Të duam shumë. Brina, për çfarë kujdesesh më tepër, për sa i përket jetës tënde profesionale? Për këngët. Këngët, po? Për këngët, për fansat e mi, popullin ti me fjalë, mos i zhgënjej. Kur nxjerr një, duhet të nxjerr dhe një më të bukur akoma, të ngelet, ta pëlqejnë, ta dëgjojnë, të gëzojnë, të lumturohen. Qoftë edhe këngë prekse, qoftë edhe këngë alegrime i fjalë dashme. Me kë bashkëpunon, me kë i bën tekstet? Unë jam, kam, shumicën i kam vetë, idet janë të mija të çdo gjë, dhe mund të marrë një poet, të marimoj, kur së shtruri në regull, në formë, thjesht marimo pak. Se ju vlonjatët e keni të lindur këtë punën e rimës. Unë si më kap frymëzimi, mund të më kapin dytë natës, tretë, çon dhe e shkruaj në moment për shembull. Ose kur e shoh që ngec diku mund të marr ty Rozanën, për shembull, Rozana e di që ti shkruan një jashtë mase bukur. Ma rregullon më tërs pak tekstin, të lutem, ose me Vojsa Valin që kemi bashkëpunuar bashkë dyja shumë. Kemi nxjerr shumë bashkëpunime të bukura. Shumë gjëra të bukura. Kohët e fundit se ç'bëre namin e zi me një po vjen bosi, po vjen shefi. Shikoj që për tangëllëk, në fakt them drejtën isha në Timon dhe po prisja të vija në punë, aq trafik ish Vlora. Po hapni rrugën dhe hapni vendin, po vjen bosi, po vjen shefi, do vetë të këndoj tash. Pa mua s'bëhet alegria, ku vini? Nuk më hapni rrugën, aty më lindi ideja e bosi shefit. Ko ta provoja veten dhe natë rrym. S'ka ndonjë gjë të keqe. Çfarë ndodh kur e këndon këtë këngë? Më pëlqen. Të hapet vendi? Po më pëlqen vetja, më duket vetja sikur tundet atje trondit e zhojë, po për veten tim vetëm jam bosi shefe, kaq mbaroj. Kush e ndjen veten e ndjen ashtu, kush e ndjen e tham atë ngriu dhe thuaj vetes jam për çdo gjë do ti përballoj të gjitha. Tani do ma këndosh çik. Hapni rrugën, hapni vendin, po vjen bosja, po vjen shefi, si vulkani, si tërmeti, po vjen bosja, po vjen shefi. Tërmeti kemi thënë. E pa parë kjo, e pa parë. Brina, në karjerën tënde, ka ndonjë këngë që do thoje, unë kam bërë gabim që e kam kënduar këtë këngë? Jo, asë një këngë, të gjitha kam bërë shumë që i kam kënduar dhe do vazhdoj akoma do këndoj na këto këngë. A prandaj e bose e shefe ti. Do vazhdoj akoma. Po ndonjë këngë tjetër, e ndonjë këngëtareje të zhanrit tënd muzikor, që e ke dëgjuar dhe ke thënë, "A sikur ta kisha unë këtë këngë." Patjetër. Janë shumë këngë Rozana si dhe këngën tënde. Një. Edhe këngën tënde që e këndojmë në përdasma. Vate beqaria vate. Patjetër që po e këndojmë shumë të shumë këngëtareve dhe këngëtarë që i kemi koleg shumë të mirë, i respektojmë dhe i këndojmë këngët e tyre, për mua është një nder dhe një respekt dhe nuk e kam problem. Më pëlqen dhe kur e dëgjoj gati ose kushdo tjetër them, shumë bukur e ka kënduar, unë do ta këndoj një diçka kur më pëlqen e këndoj. Brina, më thuaj pak se momenti që ti ke dalë në skenë, do të thënë ka qenë pak i vonshëm, kishin dalë shumë këngëtare të tjera, të cilat këndonin turbo folk e me radhë. Si të kanë pritur këngëtarët e jugut? Nuk përmëndi me emra. Jo, absolutisht. Unë mendoj se atë nato kora kanë gjithë se kush i donë të teste për para për vetën e ti dhe nuk mendonin tip një dorën dikuj që po hajtë të ndimoj. Kam kërkuar me një fjalë
të më dimoni dhe nuk... Ja ke dalë vetë, po. Ja ke dalë vetëm vetë. Po. Dhe ndodhë për herë kështu, nëse nuk ja dilni vetë, mos prisni t'ju ndimojnë të tjerët. Tamam. I ka ndodhur Blerinës, më ka ndodhur mua, të ka ndodhur ty që po na ndjek, i ndodhë të gjithve. Kështu që... Po, po. Me shpatullat e tua. Blerina, duke qenë që jemi në fund të minutazhit të një gotë roze, çfarë të kam betur pa bërë akoma? Që thua këtë, nuk e kam bërë. Këngë të reja, një, dhe dyta ti ki pushime ca kohë se vdikja, s'kam një 10 vjetë se di fare që jam pushime. Mere pushim, thuaj stop dasmave. Ma ka qefi në një javë, ti ki të mbyll telefonin fare dhe ti ki të qesoj trurin ti, mos ta stakoj, po ta stakoj kështu zero. Nuk e di sa vite mund kem. Duhet pa tjetër të marrësh një pushim për vetën thënë dhe sepse si që the, vetë, dilë për para pasyrës dhe thuaj vetës, do marrë 10 ditë pushime. Do ta bëjmë dhe këtë, i tham vetës që të shohu, ngriu, merre vetën për dore, ik me vetën dhe në dyqan blej një diçka vete, soj, o vete, të dua shumë, urdo dhe këtë duratën nga unë, dhe ecë për para. Blerina, të falenderoj që ishe me mua në një gotë roze, të uroj shumë suksese, të ngrejmë një dolli për jetën, për karierën tënde, për familjen tënde të mrekullueshme, për nipin, për mbesën dhe për fëmijët e tu. Unë e ngre për ty zemra ime, ta bëj Zoti mbare, dritë, siç ke zemër dhe siç të kam njohur atëherë ashtu edhe sot dhe më bukur akoma dhe më mirë shpirtërisht. Dhe të gjithë fansat, publikun, familjet, të jenë mirë, të gjithë o Zot, Zoti t'i bekoj në çdo hap, në çdo rrjet të jetës tuaj. Të falenderoj shumë, gëzuar, gëzuar me bosin, me shefin. Ai lule lule. Ai lule lule. Ai lule lule, më çe më çe. Eu për ti. Eu për ti. Eu për ti më rrapaçi. Ai e marrë pa. Ai e marrë pa. Ai e marrë pa. Ai e marrë pa. Ai e marrë pa.